Policia Rendit së bashku me atë kriminale në Shkodër ka nisur një aksion për makinat me xhama të zinj. Ky është momenti kur një patrull policie vihet në ndjekje të një automjeti me xhama të zinj. Kontrollet u ushtruan në pikat kyçe në qendër të qytetit. Në fokus ishin automjetet me xhama të zinj, vendosja rripit të sigurimit dhe evidentimi i personave me rrezikshmëri kriminale. Policia Shkodrës ka bërë të ditur se të gjithë mjetet që kanë rivendosur xhama të zinj do të ndëshkohen sipas ligjit në fuqi me anë të xhobave, por uniformat kanë bërë të ditur se janë duke kontrolluar dhe makinat që çarkullojnë duke përdorur sinjalistikën apo simbole të policisë së shtetit. Ka qenë urdhri i drejtorit të policisë vendore Gjovalin Loka, i cili ka hartuar një plan mbi marrjen e masave në drejtim të evidentimit për kontrollin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve, të cilët bien në kundërshtim me kërkesat e kodit rrugor. Sipas policisë, aksioni për heqjen e xhamave të zinj po bëhet në kuadër të rritjes së sigurisë rrugore dhe të parandalimit të veprimtarisë kriminale. Kjo gjë kërkohet të bëhet duke respektuar dhe zbatuar kërkesat e legjislacionit rrugor për të mos mbajtur në përdorim mjete me xhama të riveshur apo të rrësuara.